Prishtina për çdo të duket se po merr pamje të re. Vrulli ndërtimeve të reja ka bërë kryeqendrën e Kosovës të ngjaj me qytete zhvillimore, me gjithë problematikat e planifikimit urban. Pas vitit 1999, në periferi të qytetit u ngrit një numër i vendbanimeve jo formale, të ndërtuara në tokë bujqësore dhe ndonjëherë të kyçura ilegalisht. Shumë qytetarë ndërtuan shtëpi të reja, ose i zgjeruan ndërtesat ekzistuese, pa leje të ndërtimit duke krijuar kështu ndërtime të pasigurta. E për planifikimin urban të qytetit, arkitektja Eli Dreshaj, e cila është pjesë e studios projektuese U Architects, thotë se kryeqyteti është i paorganizuar mirë dhe është shumë i ngarkuar. Duke marë parasysh, Prishtina si kryeqytet në dallim me vendet që kanë ekonomi më të lartë, ose edhe jo shumë të lartë, e pa sa shumë i kushtojnë rëndësi zhvillimit edhe ndërtimit të kryeqytetit, Prishtina është larg asaj se që duhet me konë. Pse po e thëmë këtë është se të njës për planeve reguluse e zhvillimore, urbane, që i kanë mangësit e tëne, e të vazhdu pastaj me ndërtimet paleje, me projektet pa analizuara ndërtimin Prishtina kanë bo me u dukë jo të knaqëm. Një ndër faktorët kryesor që kanë ndikuar në krijimin e kësaj arkitekture kaotike në kryeqytetin tonë, pa dyshim se janë ndërtimet pa leje, të cilat sidomos në vitet e para pas luftës, po sidomos edhe në fillet e hovit të ndërtimeve kolektive, janë faktor determinus në krijimin e kësaj gjendje. Ndërtesat të reja komerciale, e sidomos depot të sektorit tregtar, u paraqiten në zonat të paplanifikuara për aktivitete komerciale. As zona historike e qytetit nuk u kurcyen nga shumëkaqet e reja dhe moderne, të cilat ndonjëherë ndërtoheshin në vendet të objekteve të rënuara ilegalisht. Arkitektja Dreshaj për Kanal 10 thotë se nuk ka mjaftue shumë objekte të vjetra, që tashmë janë kthyer në vendet më të vizituara kudo në botë. Fatkeqësisht, Prishtina nuk ka mjaftueshëm objekte të trashëgimisë kulturore, edhe ato pak që janë, nuk janë të mirë mbajtë edhe rinovu, edhe nuk ka objektet kësaj natyre, gjithaq për referim tek vizitorët potencial. Gjithashtu, arkitektja Dreshaj tregoi edhe përparësitë dhe mangësit e kryeqytetit. Mangësit janë shumta, konfiguracioni i trenit, ndërtime tashme ekzistuese, hapsirat e lira, janë mangësit vogla. Përparësit më të shumëta mundën më lidhë me mundësit e zgjerimit Prishtines, ku me një planifikim të kujdesshëm dhe vizionar, do të mund të kemi një ndërtim që mund të quaj ndërtimi së ardhmes dhe një mundësi për krijimin e zonave urbane atraktive. Teksa komenton perspektiven e arkitekturës së Prishtines, ajo shprehet optimiste se mund të ketë përmisim të madhë në të ardhmen. Jam optimiste në zhvillimin e duhur të arkitekturës në Kosovë, pasi që atë sa më ka ra ose më ka rastis me forme kolegë në punë, shëshni ose edhe me njerëz të ndryshëm, kanë interesim për zhvillimin e duhur edhe besoj që kam me u arrit një gjë e tillë. Pas luftës së fundit në Kosovë, zhvillimin dhe rritjen më të madhe e ka pasur kryeqyteti.